Kryeministri shqiptar Edi Rama ju rezervua një pritje madhështore nga mira shqiptar në Athinë që mbushën sallën e stadiumit Galasi. Në një fjalim që zgjati mbi një orë, kreu i qeverisë shqiptare tha se është absurde që Greqia mban ende ligjin e luftës, ndërsa apeloi që problemet të zgjidhin si europian. Më shumë detaje do të ne japë në një lidhje të drejtë për drejtë gazetaria jon Elia Zotka, e cila po ndjek takimin e Ramës në Athinë. Elia, të përshëndes, në radhë të para ka përfunduar agenda e takimeve të kryeministrit Rama në Athinë. Po, Oljana, zyrtarisht ka përfunduar e gjitha agenda, ndërkohë zoti Rama është duke dhënë një intervistë për emisionin Opinion, e cila besoj të transmetohet gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë pas takimit që siç e tha dhe ju, ishte një takim ku pjesëmarrja ishte shumë e madhe dhe shqiptarët që jetojnë në Greqi u përgjigjën pozitivisht thirrjes së Ramës për të qenë bashkë dhe për shprehur krenarinë për Shqipërinë. Rama takoi përfaqësues Partisë Socialiste të degës së Athinës, ku shpërndau dhe disa karta. Siç e dim, Partia Socialiste ka nisur një proces që e quajmë proces rienergjizimi dhe edhe dega e Athinës u bë pjesë e këtij procesi, ndërkohë pati dhe një takim me përfaqësues shqiptar të biznesit që operojnë këtu në Athinë, në Greqi. Dhe siç e tha dhe Rama, shumë shpejt këta biznesmen do të kenë dhe dhomën e tyre tregtis, dhomën e tyre shqiptare tregtis në Athinë. Ndërkohë, cilat ishin mesazhet kryesore gjatë fjalimit të kryeministrit Edi Rama me shqiptarët? Mesazhet ishin të shumta, por ajo që unë besoj që e përmbledh të gjithë fjalimin e zotit Rama ishte mbyllja që ai bëri. Ai ja adresoi në fakt homologut i Micotashisit vjershën e Naim Frashit në 1886, kur shkruante se çfarë duan shqiptarët. Dhe shqiptarët sipas tij duan që të kenë harmoni me gjithë fqinjt, qofshin ta grek, qofshin ta slav, duan të jetojnë në harmoni, në mirëqenie dhe paqe. Dhe ky është mesazhi që Rama dha në Athinë, fakt që nuk ishte ardhur këtu për të provokuar, por kishte ardhur këtu për takuar shqiptarët, që kanë një kontribut shumë të madh në këto 30 vite, edhe në formimin e në zhvillimet këtu në Greqi. Ishin disa mesazhet. Ai në fakt e nisi me faktin që tani shqiptarët nuk janë më siç kanë qenë 30 vjet më parë, ku shumica e tyre erdhën nga malet, por janë të integruar dhe fare mirë mund quhen edhe zot së bashku, zot shtëpie së bashku me grekrit. Rama pa ashtu foli për ligjin e luftës, si edhe ju e cituat, Oljana, dhe e quan absurde që vazhdon pas 86 vjetës dhe mbetet në fuqin, ndërkohë që nuk ndodhi kështu me Italinë. Grekët e hoqin ligjin e luftës në parlament, e miratuan heqjen e ligjit luftës me italianët. Ndërkohë, tha që është shumë optimist se mund të arrihet edhe shumë shpejt marrëveshja e pensioneve, që deri tani është arritur me Italinë për njohjen e pensioneve. Për Ramën, kryeministri Mitsotakis në fakt është edhe kryeministri me cilin Shqipëria, ai në këto 10 vite si kryeministër ka pasur edhe bashkëpunimin më të frytshëm, ka pasur arritje pozitive, por e quan pa kuptim se si për shkak të retorikës nacionalizmit ballkanik, jo vetëm grek, duhet të reflektohet kjo në marrëdhëniet mes dy shteteve, pasi sipas tij marrëdhënia mes dy popujve është shumë e mirë. Edhe marrëdhënia ndërqeveritare sipas kryeministrit duhet të ngrihen në këtë nivel. Pra, këto ishin pak a shumë mesazhet. Fjalimi ishte i gjatë, ishte 60 minuta. Ato ndoqën rreth 7000 shqiptar jashtë sallës, kishte po ashtu shumë të tjerë që nuk mundën të bëshin pjesë e takimit që u zhvillua në Christmas Theater, dhe entuziazmi ishte shumë i madhë dhe besoj që është e mirë kuptushme që bashkon vasitan që jetojnë pre vitesh jashtë vëndit, janë të emocionuar dhe kushdo që tjetë kryeministri, besoj që do t'i rezervoni një pritje kaq madhështore, si që ishte kjo e sot mja në Athinë që hapi turin e Ramës me takimin me shqiptarët, turin krenar për Shqipërinë që do të vazhdoj më pas në Itali, në mbretërinë e bashkuar dhe në fund në Gjermani. Elia, të falenderoj. Që të ndiqni kronikën e përgatitur nga kolega ime, Yıldız Mitro. Ndjekim.